Takimi konsultativi presidentit Hashim Thaçi me liderët partijak për krimin e qeverisë së re u zhvillua pa prezencën e kreut të vetëvendosjes Albin Kurti, i cili refuzoi të marrë pjesë. Presidenti Hashim Thaçi, pasi ka dëgjuar qëndrimet e të gjithë liderëve politik të cilët u shprehën kundër zgjedhjeve të reja, tha se do t'i jap mandatin cilës do parti apo koalicion që dëshmon se e ka shumicën në kuvend për krimin e qeverisë së re. Takimi kishte natyrë konsultative dhe presidentin në të kishte ftuar kreret ose përfaqësuesit e gjitha partive politike të përfaqësuara në kuvend me qëllim që të marrë deklarimin e tyre nëse janë për organizimin e zgjedhjeve të reja dhe shpërbërje se kuvendit apo mundësi se krijimit të një qeverie të re. Duke u referuar letrave të cilat ja ka dërguar kreu të vetëvendosjes, presidenti konstatoi se me veprimet e saj, vetëvendosje nuk po e shfrytëzon të drejten për të propozuar mandatarin e ri për të formuar qeverin. Edhe pse i kam dërguar 5 kërkesa partisë lëvizje vetëvendosje, nuk ka shfrytëzuar të drejten e propozimit e kandidatit e ri për të formuar qeverin. Në pajtim me mandatin kushtetus të Presidentit të Republikës e Kosovës dhe në përputhje me aktgjykimin e gjykatës kushtetuse në rastin numër K0103-1-4. Është drejt dhe detyr e Presidentit të bëjë përpjekje për krijimin e qeverisë pasi akt gjykimi gjykatës kushtetuese, i cili u përmend më lart, i kërkon presidentit që të dëshmojë zgjedhjet e parakoshme. Në takim nuk mori pjesë kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti, por në takim ishte përfaqësuesja e vetëvendosjes Albulena Haxhiu. Ajo fillimisht lexoi letrën që Albin Kurti sot ja kishte kthyer presidentit. Unë po e lexoj për hir të transparencës. I nderuar president, përkundër që në asnjë rast nuk kemi refuzuar as kërkesën dhe as propozimin e mandatarit, sot, më 22/4/2020, kam pranuar një letër nga ju, përmes të cilës konstatoni jashtë kompetencave tuaja kushtetuese si president, se unë nuk e pas kam shfrytzuar të drejtën për propozimin e kandidatit të ri për të formuar qeverin. Kushtetuta e Republikës Kosovës nuk parasheh një kompetencë të tillë të presidentit për të vlerësuar apo konstatuar shfrytëzimin apo mos shfrytëzimin e të drejtës për të propozuar mandatarin. Përveç kësaj, Kushtetuta e asakt gjykimi, numër 103/14, nuk kanë përcaktuar asafatin për një gjë të tillë. Kushtetuta, çfarë parasheh në këtë rast, është caktimi mandatarit vetëm pas propozimit nga partia ose koalicioni që ka fituar shumicën absolute apo relative, siç përcaktohet edhe në pikën 84 të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Andaj, bazuar në rolin dhe funksionin si president, ju nuk keni të drejtë e as autorizim kushtetues për të konstatuar se kemi refuzuar propozimin e kandidatit për kryeministër, kur nuk e kemi bërë këtë. Ju nuk e keni në mandat e kompetencë që të përcaktoni për te kushtetutës se si e çfarë do të jetë qeveria, si që keni bërë këtyre ditve në deklarimet publike dhe me keqardje konstatojmë se ende nuk na jeni përgjigjur se në bazë të cilës pikë të nenit 95 po veproni dhe po na drejtoheni. Me respekt, Albin Kurti, kryeministër në detyrë i Republikës e Kosovës. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Sisa Mustafa, tha se vendi nuk duhet të shkojë në zgjedhje, por duhet të formohet qeveria e re. Në takim me presidentin, Mustafa deklaroi se partia e tij është e gatshme që të marrë përgjegjësinë për krijimin e qeverisë. Dhe se do të bëjmë përpjekje që të themelojmë një qeveri e cila ka mandat nga Kuvendi Republikës Kosovës dhe cila mund të qeverisë vendin në mënyrë normale. Ne vlerësojmë se qeveria në detyre cila vazhdon punën nuk i përgjigjet në tërsi kërkesave që shtrohen para saj, për arsye se Kuvendi ka shpreh mosbesim ndaj kësaj qeverie me 82 vota. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, është deklaruar kundër shpërndarjes së kuvendit dhe shkuarjes në zgjedhje të jashtëzakonshme në këtë kohë. Ai ka kritikuar rash për qeverisjen e Albin Kurtit, duke thënë se secilin vendim që ka marrë ka qenë i gabueshëm, madje në disa raste antikushtetues. Përveç kësaj, edhe ka dëmtuar
që dhe masat që se shumë cilat i ka ndërmarë Qeveria e Republikës Kosovës janë ose kanë shkelje ligjore përveç asaj kushtetutës, e ka bani shkelje të kushtetutës, presëm tani edhe një akt vendim qygatës kushtetuse edhe dytën, do të kemi edhe tjera, ka shkelje ligjore cilat po banë çdo ditë që nga ndarja parave cila është ma ti për një protagonizm për të treguar se Babadimri ka ardhë në Kosovë për gati që kryeministri edhe donë mi u japë dhurata qytetarve të Republikës Kosovës, se jënë si jënë para taksa paguzve të Kosovës, pasta emrimet jënë paleqme, shkarkimet jënë paleqme. Kryetari i AK-s Ramush Radinaj u shpreh kundër mbajtjes së zgjedhjeve, tha se duhet të formohet një qeveri legjitime. Pashi që shkemi qeveri, edhe është kohë krize, që ku që përbajshim edhe parlamentin e lojmë vendin edhe pa një nëshion mjaftërënqishë, po që është një nëshion legjitim që ka dalë nga zgjedhjet matë mira që kemi mbajtë realisht në vitet e fundit, zgjedhjet që janë pranuar nga gjithë e që janë lavdu lartë nga bashkia ndërkombëtare, pra ky parlament është legjitim. Mendojmë pashtu se ky parlament e ka në obligim në një afat më të shpejt kohor me i këthy vendit, pra me i adhon vendit që ky parlament ka shkërku një qeveri, pra e ka obligim e në afatin më të shkurt kohor me i akthy vendit një qeveri me mandat plot. Edhe kryetari Nisme Socialdemokrate Fatmir Limaj u shpreh kundër mbajtjes së zgjedhjeve në këtë kohë pandemie, tha se duhet të krijohet një qeveri e re duke u respektuar kushtetuta. Ne besojmë që sot këtu jemi duke bazuar në nenin 95 me 5 paragrafet e saj të kushtetutës së Republikës Kosovës dhe sot po ashtu jemi nga detyrimi që juve ka detyruar vendi gjykimi gjykatës kushtetuese paragrafet 87 e deri në 92, ku decideve gjykata kushtetuese kërkon nga ju, si president, në citata tila të ftoni partitë politike për të konsultuar. Qëndrimi i Nismes është që të lumtohen gjitha mundësit dhe ne si partimi gatshëm të participojmë në gjetjen e mundësive për të krijuar një shumicë të re e cila do të merrte përgjegjësinë për të vazhduar e drejtuar vendin në këtë situatë në çfarë është vendi. Për shkak të pandemisë, edhe AKR-ja e mbështet mundësinë që të krijohet një qeveri e re. Për shkak të kushteve dhe rrethonave në të cilat ndodhet vendi ynë, AKR-ja mbështet opcionin që të shikohet mundësia të krijohet një konsensus dhe një përpjekje politike për themelimin e një qeverie të re. Kundër mbajtjes së zgjedhjeve dhe pro formimit të qeverisë u deklaruan edhe përfaqësuesit e pakicave serbe dhe atyre jo serbe të përfaqësuara në kuvend. Pas deklarimeve të përfaqësuesve të partive politike, presidenti Hashim Thaçi tha se do të mandatoj partin apo koalicionin që ka shumicën në parlament. Mund konstatoj nga deklarimi i juaj se përfaqësues të partive politike se përfaqësuesit e partive politike të përfaqësuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës sot deklaruan vullnetin e tyre të 91 deputetëve në favor të shqyrtimit të mundësisë për krijimin e qeverisë re. Propozimi duhet të rrjedhë nga partia politike ose nga koalicioni i cili do të ketë gjasa më të mëdha që të formojë qeverinë, duke pasur deklarimet tuaja sot këtu. Pas takimit, antarja e kryesisë së vetëvendosjes Albulena Haxhiu paralajmëroi se do t'i drejtohen gjykatës kushtetuese nëse presidenti ia jep mandatin ndonjë partie tjetër për formimin e qeverisë. Çfarëdo veprimi jo kushtetues do ta dërgojmë në gjykatën kushtetuese, sepse kjo është rruga që duhet ta ndjekim për ta mbrojtur kushtetutën dhe për ta mbrojtur vullnetin e qytetarëve të shprehur në zgjedhjet e gjashtëtorë. Presidenti Hashim Thaçi tha se do të ndërmarr hapan e bazë të kushtetutës dhe të vullnetit të shumicës së partive politike për formimin e qeverisë së re. Në klinikën infektive po mjekohen 58 raste me koronavirus. Prej tyre 11 janë me oksigjenoterapi dhe një në gjendje kritike shëndetësore. Në mesin e pacientëve të infektuar që po mjekohen në klinikë është edhe një shtatzën, si dhe ginekologu e infermierja që patë kontakt me gruan shtatzën që ndroj jetë dje. Në klinikën infektive bënd të ditur se gjendja e shtatzënës dhe foshnjës së saj është stabile. Një pacient i infektuar me koronavirus është në gjendje kritike shëndetësore duke u trajtuar në kujdes intensiv të klinikës infektive. Ne sot në kliniki kemi 58 raste të cilët janë të spitalizuar dhe që janë të konfirmuar COVID pozitiv.
prej tyre, 46 janë në gjendje stabile, ndërsa 11 janë në oksigenoterapi dhe për momentin janë duke u menaxhuar në për reportet e izolimit të klinikës infektive. Ndërsa në mjekimin intenziv të klinikës i kemi një pacient i cili akoma sikur se dhe në ditët në më parë që jemi referuar është në ventilim mekanik dhe gjendja është në përkujdesje intenzive të vazhdueshme nga infektologët dhe anesteziologët të cilët janë në mjekimin intenziv të klinikës infektive dhe gjendja vazhdon ende me qenë erant në gjendje kritike. Në mesin e të infektuarve me koronavirus që po mjekohen në klinikën infektive, është edhe një shtatzën, si dhe ginekologu dhe infermierja që patën kontakt me pacientën shtatzën e cila vdiq dje. Jemi në konsulta të vazhdueshme me ginekolog dhe edhe sot pas konsultës e ginekologut është vlerësuar që gjendja e bebës është për momentin stabile dhe nana është në gjendje stabile. Jemi vazhdimisht duke menaxhuar për arsye se është një grup më i ndihshëm dhe jemi në menaxhim të vazhdueshëm, po për momentin gjendja është stabile dhe nuk ka nevojë as për oksigjenoterapi, po është duke u përcjell vazhdimisht nga ekipet mjekësore. Gjendja shëndetësore është stabile për momentin edhe e mjekut. Është mirë. Gjendja po, një gjendje stabile. Zyrtarët e klinikës infektive ju akujtojnë qytetarëve se mbrojtja më e mirë nga virusi COVID-19 është respektimi masave dhe udhëzimeve të institucioneve përkatëse shëndetësore. Komuna e Malisheves, që është një nga komunat me numrin më të madh të infektuarve me COVID-19, tash e 6 ditë nuk ka regjistruar asnjë rast pozitiv me koronavirus. Deri më tani, numri i të shëruarve në këtë komunë ka arritur në 34, ndërsa edhe 35 persona janë drejt shërimit. Kryetari kësaj komune, Ragip Begaj, në një intervist për radiotelevizionin 21, thot se Malisheva po shkon drejt stabilitetit me pandeminë. Zotri Begaj, Malisheva është një nga komunat me numrin më të madh të infektuarve me koronavirus, por që disa ditë nuk keni pasur rastet e reja të infektimeve. Na thoni si është gjendja aktuale në komunën tuaj. Po, është vërtet se kemi qenë një ndër komunat me persona më shumë të infektuar. Numri i tyre ka qenë 70 dhe tani që dita 6 sot që nuk kemi raste të reja, po besoj që ndoshta veç që kanë dalë përhapja, rruga përhapjes së virusit. A ka më pak raste pozitive për shkak të mungesës së testimeve apo për shkak të disiplinës së qytetarëve në respektimin e masave të Ministrisë së Shëndetësisë? Për sa duhet, sa persona duhet të nështërën të snimeve, nuk jam gjendje unë me e thonë, ato duhet të thëtë Institutë i Kontakt i Shëndetit Publik, ata e kanë marë shënimet e personave të kontaktit me ndjerës të infektuar. Masat cilat janë marë, pavarësirë se janë marë masa bukur të ashtra janë, për kufizimin e mundësisë, e vizës, njerës, në gjithatë, më mërë menjë që ka dikhu për mirë kjo punë dhe kjo është një qëtësimi i kësaj rëthonën komunën Malisheva. A pritet sot ndonjë testim i qytetarëve të dyshuar për koronavirus nga kjo komunë? Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik e kanë marrë gjithë një kryzërin, sot i kanë marrë disa testime. Nuk jam gjendje me thata ma kompetent, janë se a jënë të testime të mbusa të reja, apo janë të kalumët, bëse që janë mbusa që i banë për herën e dytë. Dhe kanë ma të i për 20 rast janë. Deri më tani i keni 34 qytetarë të shëruar. A ka ndonjë rast tjetër që tani më është në prag të shërimit? Sigurisht prisën në zotët më rëmbje, dorën në zotët e këtyjnë dhe përprismi që endë të kemi të shërum nga kja, nga këtu analiza që bëhen sët, kemi endë të shërum njës nga Malisheva, edhe tani është nëmë 34 shërumve edhe 35 qende janë në proces. Sa i përket furnizimit me materiale mbrojtëse, keni ndonjë mungesë? Natyrisht se mungesa gjithëherë ekzistojnë, ne kemi pak a shumë një përkujdese më të mëdha tani nga Ministria e Shëndetësisë, ku edhe fundit na kanë furnizuar edhe jemi në kontakt me ministrin për çdo ditë dhe mbrëmje kemi shëdu. Edhe besoj javët e ardhshme do të bëjmë para furnizimi për Malisheva. Apelim do të shkojmë bish në shtetëtorve dhe në ditë bën ndryshëm. Ti dëgjoj si gjeni me të dhe të ekspertëve që janë mi edhe gjitha institucionet qendrore apo edhe institucionet komunale këtu. Bon ndryshëm, të largohen lëvizjeve, grumbullimit njerëzve, të kenë kujdes, kudo që janë të kenë kujdes gjithëherë, të kenë kujdes shtu, për arsye se unë mendoj se kjo keqësi nuk ka kaluar në Malisheva. A zotri Begaj, faleminderit për kohën tuaj. Sukses dhe juve.
Komisioni Evropian ka miratuar propozimin për një pako ndimse makrofinancioare në vlerë prej 3 miliard eurosh për 10 shtete fqinje në mënyrë që të përballen me krizën ekonomike si pasojë pandemisë koronavirusit. Këtu Kosova pritet të përfitojë një shumë prej 100 milion eurosh. Lajmin e ka konfirmuar Komisioni Evropian dhe zëvendës presidenti i Komisionit Evropian Vladis Dembrovskis. Në njoftimin dërguar medjave, theksohet se mbështetja e fqinjeve është thelbësore gjatë kësaj kohe krize për të mbajtur stabil të gjithë rajonin. Pasi i propozimit të jetë miratuar, Komisioni është i gatshëm të ekzekutoj këstin e parë sa më parë që të jetë e mundur. Kësti i dytë mund të ekzekutohet në tremujorin e 4 të vitit 2020 ose në gjysmën e parë të vitit 2021 si pas Komisionit Evropian. Kryeshefi ekzekutivi Kostit Ilir Shala ka pritur në takim ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Qemail Mingjozi, me të cilin diskutuan për marrëveshjen e re në mes të Kostit dhe ENTSO-E. Shala tha se në javët në vijim pritet edhe në nënshkrimi i kësaj marrëveshje që mundëson pavarësinë energjetike të Kostit. Kryeshefi Kostit Ilir Shala pas takimit me ambasadorin e Shqipërisë Qemal Mingjozi paralajmëroi për javën e ardhshme në nënshkrimin e marrëveshjes së re mes Kostit dhe Rrjetit Evropian të Operatorëve të Sistemit të Transmisionit. E njoftuam për procesin e arritjes gjithsesi votimit të marrëveshjes së kyçjes Kostencoi, si dhe në javat në vijim, po ashtu edhe me procesin e nënshkrimit, ku definitivisht do të bëhet pavarësimi energjetik i Kostit dhe i Kosovës. Kësaj marrëveshje të kyçjes Kostencoi i ka paraprirë edhe marrëveshja e krijimit të bllokut rregullues që është nënshkruar në Tiranë në 26 nëntor në vitin 2019, me që rast është paraprirë në atë marrëveshje që të funksionojmë si zonë rregulluese mbrana bllokut Kosovë-Shqipëri. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Qemal Mingjozi tha se kjo marrëveshje nis një epokë të re bashkëpunimi në sektorin energjetik në mes dy shteteve. Është një ditë shumë e gëzueshme për gjithë sistemin energjetik të Kosovës, të Shqipërisë, për këtë arritje kaq të madhe e ditës së fundit dhe unë mendoj që hapet një epokë e re, jo vetëm për Kosovën, por edhe për një bashkëpunim shumë efektiv midis sistemeve tonë energjetike për të hartuar projektet përbashkëta, për të pasur një vizion të përbashkët që në të ardhmen të hartojmë ato politika zhvillimore që do japin një vrutë shumë të madh zhvillimit të ekonomisë. Ditë më parë, grupi rajonali i Evropës kontinentale ka miratuar marrëveshjen e re të Kostit dhe Rrjetit Evropian të Operatorëve të Sistemit të Transmisionit, e cila marrëveshje i dha Kosovës pavarësinë energjetike. Të hyrat në doganën e Kosovës kanë shënuar rënje rreth 5% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Zëdhënësi i doganës, Adriatik Stavileci, tha se pasojë rënjes në të hyra është impakti i pandemisë COVID-19. Pandemia COVID-19 ka ndikuar në rënjen e të hyrave prej 5% në doganën e Kosovës, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, thot zëdhënësi i doganës Kosovës, Adriatik Stavileci. Në vitin 2019, në fund gjysmën e muajit prill, kemi parë se 294 milion euro, o në vitin 2020, për momentin që flasim, kemi rreth 270 milion euro. Pra ka një ulje për rreth 5% të hyrave në krahasim me vitin para. Por nuk besojmë që kjo pandemi mund të zgjasë për një kohë të gjatë që të afektohen në mënyrë drastike të hyrat, ne besojmë që shumë shpejt edhe në momentin kur ulet niveli i pandemis, shumë shpejt tregtia dhe qarkullimi i mallrave do të fillojë normalisht. Stavileci thot se për shkak të pandemis dhe masave të ndërmara, përveç importit, rënje ka pasur edhe eksporti. Mund të them që në aspektin e vlerës, nëse në 3 muajt e parë të vitit kaluar, kemi pas 912 milion euro produkte të importuara, këta 3 muaj tregojnë ulje për 6.8% më pak, ose 850 milion jemi për momentin. Ramje të sasisë rreth 4%, derisa në aspektin e vlerës kemi rreth
6.8% më pak mallra të vlera jashtë. Mund të themi që edhe eksporti e ka psuar të njëjtën shkallë po ashtu edhe si importi, edhe është dëmtuar mjaft për shkak se nuk kemi pas mjaft eksporte drejt vendeve të ndryshme. Stavileci vënë pas se brenda këtyre 20 ditove në Kosovë nga Serbia janë importuar rreth 10 milion euro produkte, ndërsa vlera e produkteve të importuara nga Bosnia e Hercegovina është 700 mijë euro. Ditët e para ka pas një rritje të importit nga Serbia, por tani për momentin që flasim nuk kemi rritje drastike të importit. Nëse mund të marrim këtë periudhë, do të thotë nga data 1 deri në datën 20. Pra 20 dit, ne kemi pa import nga Serbia rreth 10 milion euro produkte të Serbisë. Derisa nga Bosna, me Bosnën është hek taksa dhe nuk aplikohet reciprocitet, me Bosnën kemi pa rreth 700 mijë euro produkte cilat vetëm kanë fillu të vinë nga Bosnia. Me qëllim të parandalimit të përhapjes COVID-19, qeveria në detyre Kosovës ka marrë vendim që të ndaloj qarkullimin e udhëtarve në pikat doganore, në të cilat lejohet vetëm qarkullimi i mallrave. Në mungesë të aktivitetit ekonomik, disa biznese kanë paralajmëruar se mund të jenë të detyruar të largojnë punëtor nga puna. Inspektorët e punës janë në inspektim të respektimit të drejtave të punëtorve. Me kryeinspektorin e punës, Valon Lecin, bisedoi kolegu Batir Cakulli. Kryeshef, situata e krijuar pas epidemisë së COVID-19 ka lënë në shtëpi shumë punëtorë për të mbrojtur nga kjo pandemi. Ne kemi filluar edhe inspektimet që lidhen me marrëdhënien e punës, e që kanë të bëjnë me qoftë me largimet nga puna, apo mos vazhdimin e kontratës së punës, por edhe me pagesën e pagave të orareve, të pushimeve dhe gjitha këto. Pra, mrena një muaje, periudhë kohore që kur balafaqohme me pandemin, kemi zhvillu 1500 inspektime afërsisht, dhe kryesisht këto inspektime kanë pas të bëjnë me shëndetin dhe sigurinë e punëtorëve. Disa kompani, më themi, të mëdha, kanë filluar veç largimin e punëtorëve nga puna për shkak të situatës e krijuar. A kanë drejt ta bëjnë një gjë të tillë dhe si është e rregulluar me ligj në rast të emergjencës se si është tash për shkak të COVID-19? Punëdhënësit në çdo rast duhet të respektojnë legjislacionin për largim nga marrëdhënia e punës apo edhe për mos vazhdim të marrëdhënies së punës. Sepse kemi raste kur mbrana kësaj periudhe i ka skaduar kontrata e punës. Domthonë janë dy kategori të ndryshme juridike. Megjithatë, edhe punëdhënësit duhet ta kenë të qartë që nuk duhet ta shfrytëzojnë këtë situatë të pandemisë që të shkelin të drejtat e punëtorëve që lidhen me marrëdhënien e punës. Nuk kanë të drejtë të bëjnë largime të tilla, kanë parë disa edhe on, natyrisht për të konstatuar gjendjen faktike dhe konformizmin e kësaj gjendje me situatën juridike, do ta bëjë inspektori në inspektiv. Mirë po, nuk ka të drejt as kush që të shkojnë mëngjes dhe t'i thot punëtorit nga sot si e mon marrëdhënien e punës, ose t'i thot shko në shpesë se s'kemi nevojë për ty dhe mos ta kthej në vend të punës, e mos t'ja paguaj rrjedhimisht as pagën që i takon. A mendoni se do ta keni në menaxhim situatën me që çdo ditë më shumë po ka probleme sa i përket punëtorëve, sidomos atyre pa kontrata dhe punës që bëjnë në disa kompani, mund themi tregtare, edhe pas orarit punës? Në fakt, kjo është njëra prej problemeve me cilat jemi ballafaquar dhe në të kaluarën jemi në sfidim edhe tani me punëtorët që punojnë pa kontrata pune. Ne kemi bërë maksimumin e mundshëm edhe vitet paraprake. Për shembull, në vitin 2019, 3 mujorin e fundit e kemi pas dedikuar vetëm kundër punës informale dhe kemi arritë mrena vitit me legalizu afërsisht 1500 punësuar që kanë punuar pa kontrata pune. Unë nuk e di si do të menaxhohet tani nga qeveria, sepse unë kam pasur që është një masë e cila i, si themi, i mbështet edhe këtë kategori. Madje kemi shumë raste tash kur ankohen edhe thonë që ne kemi punu pa kontrata pune, por tash dojmë përfitojmë nga shteti. Ndoshta kjo masë do të na ndihmoj edhe në evidentim natyre që punojnë pa kontrata dhe, si themi, ndikimin e inspektoratit punës që të formalizohet marrëdhënia e tyre të punës, unë e vlerësoj lartë si mos të cilën e ka fut qeveria në kuadër të pakos emergjente. Besoj që me një bashkëpunim edhe me Ministrinë e Financave dhe Transferit do të arritim që të legalizojmë gjithë këtë punësuar dhe ta kemi shumë më lehtë për në të ardhmen që të kemi një treg të formalizuar të marrëdhënies punës.
Në Prishtinë u shënua dita e tokës, me qëra skrytari Shpendameti tha se këtë vit në kryeqytet do të mbjellin 1 milion lule dhe 5.000 fidane. Në ditën e tokës, kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti u zotua se në hapësirat publike do të ketë më shumë zona të gjelbruara. Ai u bëri thirrje qytetarëve që ta ruajnë tokën, pasi siç tha, një gjë e tillë nuk ka ndodhur deri tani. Kemi dashur të treguar që në fakt në kohë të pandemisë e Covidit nuk do të harojmë këtë që është pjesë tepër e rëndësishme edhe për të ardhmen, edhe për luftimin e pandemive në të ardhmen. Besoj që nëse ka fat në fatkeqësi në këtë pandemi, e kena vrejt se që ka du me thonë publikja apo e përbashtja, që muret e shtëpis nuk mjaftojnë, që muret e banesës nuk mjaftojnë për të jetu një jetë normale, por gjithmonë duhet të kërkojmë shoqëni dhe të ruajmë atë që është e përbashkët, e në këtë rast mendoj se nuk e kemi ruajt fort të përbashtën, dhe po dojmë të tregojmë që sa më shumë drejt të mbjellim kjo e përbashkët dhe tjetë edhe ma e mirë, edhe ma e sigurët, edhe ma e shëndetshme. Si vjet i mbjellim 1 milion lule, do me thonë, të cilat tashmë i kemi sepse i kultivojmë vetë, do të mbjellim gjithandejnë për Prishtinë dhe po ashtu diku në rreth 5.000 fidane drejt, të cilat planifikojmë që në këtë sezon të mbjellim. Drejtori i ndërmarrjes Hortikultura Isak Rakovica theksoi nevojën për hapësira gjelbruese në Prishtinë. Përmes lulishtave tonë, gjithsesi përmes punëtorëve të kësaj ndërmarrje po prodhojmë lule dhe fidane. Po ashtu përmes komunës po marrim edhe fidane cilësore, të cilat çdo vit po rritet sipërfaqe gjelbruese e krejt kjo duke i falendëruar besimit dhe kontratave të punës që kemi me komunën e Prishtinës, sepse 202 punëtorë të kësaj ndërmarrje shpenzojnë rreth nivelin e 300.000 euro paga vjetore. Dita e tokës për herë të parë u shënua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si thirrje paqësore për reformë mjedisore pas një derdhjeje masive të naftës në brigjet e Kalifornisë. Nesër në Sky Atlantic fillon transmitimi i sezonit të parë të serialit britaniko-amerikan Gangs of London, serial ky i cili pritet të jetë ndër më të shikuarit e kësaj periudhe. Në këtë serial luajnë edhe aktorët shqiptar Floris Dvajgora, Arta Dobroshi, Eri e Orli Shuka. Në një intervistë për Radio Televizionin 21, aktori Floris Dvajgora ka treguar detaje nga ky serial. Fillimit të transmitimit të Gangs of London. Unë bënin atë tepër mirë për prasme pa durim, edhe pse nuk kam e pas mundësi me pa, se fillim ishtë kam është pas vis në Angli. Po jam shumë i gëzum. Mund në tregosh pak më shumë për eksperiencën që ke pas gjatë gjirimit të këti seriali? Atër, unë luj në filmin e parë që kishim me qujt në epizodën e parë, së është pak ma e gjatë epizodën e parë, është përthuj se një filmi gjatë. Ka qenë eksperiencë jashtë zakonshme, gjirimet kanë duhet më rena 6 mujve, dhe me thënë, ketë sezona është gjiru për me njëherë, nuk ka pas pushim, kështu që skenat e mija kanë ditë me qenë një muj, mas dy mujve me gjiru një skenë tjetër, kështu që dhe me dhëmë për gjatë krejtë procesit jem kënë atë, ka qenë djenë fantastike, mi taku krejtë ata njerës të natë profesionalizëm. Ndërkohë në këtë projekt interpretojnë edhe aktoria kosovare Arta Dobroshi, më pas edhe Çifti Eri dhe Orli Shuka. Si ka qenë të bashkëpunosh me ta në këtë projekt? Edhe në që është për Artën nuk zova shumë, u marrë vesh dje ose par dje edhe dëgjova që e ka një rol tjarë zakën shumë. Për ndryshe, aty këm taku Nebli Basanin, aktor tjetër, shqiptarë, edhe Çiftin Orli edhe Eri Shuka, që Nina, po më në krahas me eksperiencën Gangs of London, unë Nina krenar që i kom taku ata të njerës tjarë zakonëshëm. Po mbi gjitha që i kom vlerësuar që jënë super njerës edhe ka një mikpritje tjarë zakonëshme, edhe nuk më kam bu më një vetë në Anglisë, se shumë venim madhë. Qëfar do të prezentoni në Gangs of London ju shqiptarët atje? Wallace's është një gangster shumë i madh i cili e vëdheq rrugën, tregun e zi në UK, edhe ma gjënë. Aty ka edhe shumë gangstera tjera, është edhe banda ose banda e shqiptarve. Aty më përgjësi ka tema shumë të mdoja të dashunisë,
po mbi gjitha të urrejtjes, të hakmarjes. Wallace's vdes në fillim të me thonë, fillon seriali me vdekjen e ti. Edhe gjatë gjithë kohës është një mister për të gjithë Wallace's. Kështë që edhe shqiptarët kanë bujnë një pjesë kyqe në bondën e UK. Pritshmërit duket që janë shumë të mëdha, qoftë nga publiku, qoftë edhe nga artistët për këtë film, ku do të interpretojnë edhe emrat të njohur të kinematografisë botërore, pasi që është një projekt anglezo-amerikan. Nëse nuk ka bëj Gareth Evans, regjisori, i ka punu 6 epizoda në përgjithësi sezona e pare cëla është punu, i ka 10 epizoda. Janë edhe dy regjisor tjerë, Karin Hardy edhe Xavier Jones, me cilëtën nuk kam punu, në epizodën e pora kam punu me Gareth, një super regjisor. Ekipi janë gjoj, po mënej prej ekipës kostës e aktorëve, Joy Killingly, Valent Kane, Narges Rashid, Shoub Deresu, ka shumë aktorë, tepër të mirë, njoftën, të shmumë edhe super talentumë edhe njerës të mrekullushëm. Në intervjisen e parë, kur kemi folë për Gangs of London, nuk ke zbulu shumë detaje për rolin tëndë. Tani, mund të bësh këtë apo ende nuk e të drejtë? Karakteri jam quhet Besmir. Besmiri është një karakter shumë interesant, i cili nuk paraqitet shumë në këtë serial, po mënoj në gjitha epizodët, po në epizodën e parë, mune me pak këgja shumë levizjet edhe manovrat edhe pozicionin e ti në gengën albanezë edhe në gengën e UK. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione, klikoni në adresën tonë të internetit www.21.tv. Mirëmbëjtje.